Mediat janë në kërkim të theos francezit që vuri bast përfitoren e Donald Trump. Kush është personazhi misterioz që vendosi një bast prej 30 milionësh në kriptovaluta në Polymarket dhe mori mbrapsht 85 milion pas fitore së manjatit. Shifra që ai çoi në shtëpi është vlerësuar nga Chainalysis, kompania amerikane e specializuar në gjurmimin e transaksioneve në bitcoins, në vlerën 55 milion dollar. Në total, bastvendësit në Polymarket kanë hedhur në lojë rreth 3.7 miliard dollar për rezultatin e zgjedhjeve presidenciale amerikane, por shifra e lartë e basteve të vendosura në 11 llogari të përdorura nga Theo ka tërhequr vëmendjen e rregullatorëve francezë të sektorit të lojrave të fatit e kanë ndezur edhe dyshime për një tentativë të mundshme për ndikim në rezultatin e votimit. Në një intervistë përmes Zoomit për Wall Street Journal, para daljes rezultateve, Theo, pseudonimi përdorur nga bastvendësi që nuk ka dashur të bëjë publik identitetin e tij, kishte insistuar se nuk kishte patur asnjë agent politik dhe se kishte vendosur bast për Trumpin pasi ishte i bindur se sondazhet e kishin nënvlerësuar rëndësinë e zgjedhjeve të turpshëm, siç njihen qytetarët amerikanë që nuk preferojnë të tregojnë publikisht se kë mbështesin. Para fillimit të votimit, Polymarket, platforma e krijuar 4 vite më parë, e vendoste Republikani në krye me 55.1% mundësip që të rifiton të shtëpin e bardh, kundrejt 21.9% të Harrisit. Dhe tani që Trump ka fituar, po vlerësohen shanset e 2028-ës. Kompania britanike William Hill, që nuk pranon baste nga SBA, i jep zëvendës presidentit të zgjedhur J.D. Vance avantajin 3-1 për para ish zonjës së parë të SBA-s Michelle Obama, që kuotohet 5-1, dhe guvernatorit të Kalifornisë Gavin Newsom 11-2.